Soni, dakord, shkënda thot që shqetësimet e para janë të mbajturit veten mbi moshën 40, kryesisht ajo flet për klientët e saj. Por Rita ndërkohë thot që t'jep një lloj sigurie mbi të 40-at, pra, si mendon? Kam përshtypjen që të dyja zonjat kanë të drejtë në mënyrën e tyre, dhe më thënë, duhet të themi gjë, Kate Winslet është gjithsesi një aktore dhe vudi, dhe nuk po plasim për një kategori të temi që është pak më e gjerë. Nuk mendoj që temi se kam përshtypjen që varet edhe çik nga standardi, nga jeta që temi që bëjnë vetë femrat. Dhe një që është aktor Hollywood me një që bën një punë të zakonshme ndoshta është pak më ndryshe. E vërtetë që normalisht me moshën. Pra nuk e vret mendjen thua ti se çfarë do gatuaj nesër? Pikërisht. Domethënë ndoshta prekupimet e saj janë si ta aktroj mirë, të merret me një palestër, të dalit, të bëj intervista, domethënë nuk është një jetë që bën gjithë personat normal.